Policia rrugore ka nisur zbatimin në praktik të masave ndëshkuese më të ashpra për kalimtarët, të cilët nuk respektojnë rregullat e qarkullimit, por po ashtu dhe masat ndëshkuese me gjoba ndaj drejtuesve të mjeteve që nuk respektojnë apo nuk i japin përparësi këmbësorëve në vijat e bardha. Por në shumë raste vetë këmbësorët mund të ndëshkohen nëse nuk respektojnë semaforin, kalimin në vijat e bardha apo në mbikalimet e caktuara. Jeni ndjeni që janë bërë ndryshime të reja në kodin rrugor dhe kanë hyrë fuqi edhe gjobat për këmbësorët? Po. Po. Respektoni rregullat e qarkullimit? Jashtë masa. Ka ndodhur që keni shkelur një? Sigurisht ndodh, por jemi me nxitim. Mendoj që kush i shkel duhet edhe të ndëshkohet. Jeni ndjeni për ndryshime të reja në kodin rrugor dhe gjobën që ka hyrë fuqi për këmbësorët? Ja. Për këmbësorët ja. Po për kodin mundohem që ta respektoj. Shumë prej kalimtarëve prenojnë se edhe veti shkelin rregullat e qarkullimit, duke kaluar semaforin në të kuqe apo duke mos kaluar në vijat e bardha. Duhet i respektojmë rregullat këtu. Shumë nuk respektohen këtu. Këmbësori duhet të jetë më i kujdesshëm, me thënë të drejtën. Mbi ngarkesa, stresi, çdo gjë bën vetën, po duhet të jenë më të kujdesshëm. Ju ka ndodhur që nuk i keni respektuar vizat e bardha, keni kaluar? Ndoshta janë në ngarkesat. A i respektoni zakonisht? I respektoj pa ditë të penalitetet, shu që është edukat mi gjitha, është kulturë dhe nëse nuk i nje kodin apo ligje. Zyrtarët e policisë rrugore pohuan për Report TV, ashpërsimin e zbatimit të masave të policisë rrugore, duke vendosur gjoba nga 500 deri në 2000 lekë të reja, pa ashtu gjatë vitit kaluar dhe 30% aksidenteve në pasoja të rënda, janë shkaktuar nga këmbësorët. Gjatë vitit të kaluar janë vendosur 1000 masa administrative ndaj drejtuesve të mjeteve që nuk respektojnë këmbësorët në vijat e bardha. Kodi rrugor po ashtu parashikon ndëshkimin edhe për ata drejtues që mbajnë fëmijët në ndenjsen e parë ose edhe ata që i mbajnë fëmijët pa ndenjse.